para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ilnisa Agolli është një ndër konkurrentet më të komentuara të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, jo vetëm brenda, por edhe jashtë saj. Ditën e sotme, ajo ka një ditë speciale, sepse feston ditëlindjen, një urim shumë të veçantë për të, ka ardhur dhe nga vëllai i saj, I quajtur Kevin Agolli. Nëpërmjet një postimi në Instagram, shoqëruar me një fotografi të tyre në moshë fare të vogël, ai shkruan: 9 marsi parë ndryshe, por gjithmonë krateje. Gëzuar ditëlindjen, binjaku im, shkruan ai. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se Ilnisa Agolli po vazhdon rrugëtimin e saj në shtëpinë më të famshme, ku ka mbushur mbi 50 ditë qëndrimi.